Ministro, mi rëbo më kishtar për e i hatit. Për daj, i falenderoj shumë për këtë hatit të ujë. Ashtë një ndimë shumë e madhe që më një një kamet. Sepse, për ti më njëhoj një paketin. Se cilë një profesion në ti, se cilë një këtyre të ti, por me qëta te, kjo është një ndërë shumë i madhë për neve, vetëm pëse keni prezentit një. E pas taj për punë që të në bua, në nuk jam i ljeve, sa të dhëtë, por me qëta te, i përnderëm shumë. Përnderëm shumë që me respektu këtë popull, pas një ndërë shumë i madhë. Ka sakritikue, ka rënë për ndës parë. Për ju dhe jëtë, të akushme, por me qëta te jetë akshtu e ka, diku mire, diku s'prova.